إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى تكايم بشتتمي بيتين ديم كركويم ذوتم بري الله سبحانه وتعالى فالي پر غابيمت تونا كركويم أث چه اوضزون الله أسكوش نو كامونسي مي دويو ذا أث چه إلن الله عز وجل ندويم أسكوش نو كامونسي مي اوضزو Salatet, selamet, përshëndetit tona më të përzemërta, ja dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dhe familjes së tij të ndershme dhe shokëve të tij besnik dhe mbimbar besimtarët të cilët e pasojnë rrugën e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deri në ditën e gjykimit, e lusim Allahun që të jemi edhe ne prej tyre. Fjala më e vërtet është fjala Allahut subhanahu wa taala në Kur'an. Dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Gjërat më të urejtura të ka Allahu azza wa jall janë të çpikura, çdo çpikje është risi dhe çdo risi të dërgon në humbje. Neve në mjafton fjala Allah dhe fjala pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Këto dy burime në dërgojnë dhe në ndryqojnë rrugën për në gjennetin Allahu azza wa jall. Allahu në bëf prej banorve të firdevësit të lartë. Dhe zëndërum, në këtë hytë besot, desha të përkujtoj vetën time dhe juve me disa vlera dhe veqori që i ka kjo dite bekuar Allahu subhanu wa ta'ala pra dita e gjumas. Dhe zëndërum, kjo dit është dita më e mirë e javës, ashtu të ka qujtë pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem. është një ditë që Allahu Azza wa Jall asë një umet më herët nuk i ka vequ me këtë ditë. Krishterët e kanë ditën e diel, qifutët e kanë pasur të caktuar ditën e shtun. Allahu Azza wa Jall vetëm këtë ditë, ditën para të shtunës, pra ditën e premte, Allahu Azza wa Jall ua dedikoi muslimanëve. Dhe kështu thot pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ne jemi ummeti i fundit në këtë botë, por të parët në ditën e gjykimit, kur do të filloj llogaria para madhrisë Allahu subhanahu wa taala, kurse të tjerët do të vinë pas nesh. Qifutët edhe të krishterët do të vinë pas nesh më llogarit në ditën e gjykimit, ashtu që shikemi edhe festat, së pari i kemi ne festën ditën e gjumas, e ata më pas të shtunën dhe të dielën. Andaj, thot, gjdo kush juve, ju ka lakmi umetin e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Për qëfar arsuje, në kan lakmi, thot pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, o ju umeti im, ju jeni umeti më i mirë, gjdo umet, gjdo popull, dëshiron të jetë si kurse ju, në pozitën ju që do t'jeni, qof këtu në dënja, qof në ditën e gjykimit, sepse, do të vinë pejgamber që janë përgërnjeshtru në ditën e gjykimit. Askush nuk do të dëshmoj për pejgamber lëku në tyre dhe për vërtetësin e tyre dhe për
shpallën e tyre që ata kanë qënë në vend, emrin urdhin e Allahut subhanahu wa ta'ala për pas juve. Ju do të dëshmoni për vërtetësin e pejgamberve. Dhe vlezër ndërum, kjo dit është dit më e mirë që shka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe në ponë këtë dit e ka kriju Allahu azza wa jall Ademin aleyhi selam. Dhe në ponë këtë dit Ademi ka hy në gjennet. Dhe po në këtë dit Ademi ka dal prej gjennetit dhe ponë këtë dit do të filloj dita e kiametit pra në ditën e gjumas. Prej veqërive të ditës e gjumas është falja e namazit. Pre gjithë të mirave dhe shumë të mirave të kësaj dite, veqohet dita e gjumas me faljen e namazit, e që ky namaz është namaz më me rëndësi se sa farze tjera. Pra, namazi i gjumas është edhe më i rëndësishëm se sa namazi i sabahut apo i drekës apo namazeve tjera. Dhe thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kush i lën tre gjuma pa i fal, pa ndonjë arsye të veçantë, pa ndonjë sëmundje, por i ka lën nga portacia, nuk i ka fal tre gjuma ja resht, dhe Allahu azza wa jall ja volos zemrën e tij. A e dini se kujt ja volos Allahu azza wa jall zemrat? Allahu na ka treguar në Kur'an se Allahu munafikve u ka volosur zemrat. Dhe po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush i lën tre gjumaja resht, pa ndonjë arsye, nuk i fal, thot ai është munafik, është dyftyrsh, është hipokrit, Allahu na ruajt dhe na shpëtoft umetin prej këtyre njerëzve. Urdhni Allahut për ta falur namazin e gjumas, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ejuha alladhina amanu, idha nudi li salati min jaumi l'gjumuati fes'au ila dhikri Allahi wa dharu l'bej' dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lemun. O ju besimtar, kur të thëritet e zani i gjumas, kur të thëritet e zani i gjumas për namazin e gjumas, nxitoni në përmendjen Allahut subhanahu wa ta'ala dhe leni shitblerjen, leni trektin, leni punën, kjo është më mirë për juve nëse e dini. Ju besimtar, nëse e dini shpërblimin që të ta fitoni prej Allahut subhanahu wa ta'ala, nëse e falni gjuman, ju do ta leni punën e juaj. Këto punë të dynjas kur nuk kryhen, kur nuk përfundojnë, vazhdimisht njeriu do të ketë punë dhe detyra në dynja. Andaj Allahu thotë, leni me njëherë punën që ka jeni duke farë, që ka jeni duke punu, dhe qko shkoni në namaz. Në momentin që thirët e zani, është haram të punohet ma. Është e fjala për e zanin e dytë, kur imami në hyp në hytbe në mimber. Andaj, me thirjen e e zanit të dytë nga muezini, është haram të punohet për meshkujt, jo për gratë, po për meshkujt, për ata të cilët e kanë obligim të prezentojnë në namazin e gjumas. Pra, përmendja Allahut Azza wa Jall, edhe ndëgjimi i hutbes është prej dhe falja e namazit dhe dërgimi salavatëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjitha këto përfshin, ka thënë Allahu Azza wa Jall, pa përgjigjun e ku ftesës përmendjes së Allahut subhanahu wa ta'ala. Dëgjimi hutbes është përmendje Allahut subhanahu wa ta'ala, falja e namazit është përmendje Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe këtu është shpërblimi më i madh i ditës së xumas. Lezër ndërum, thot pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, kemi disa obligime dhe disa regula, disa edukata që duhet t'i veproj besimtari në ditën e gjumas. Thot në këtë hadith, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, nëse besimtari
pastrohet në ditën e gjumas, atë sa ka mundësi më pastru, dhe parfymosët, apo nëse nuk ka parfym të ti, parfymosët prej parfumit të shtëpis, dhe më pas del për në xhami, dhe kur shkon në xhami nuk i ndan dy vet, nëse janë dy vend me shty diken, shko pak ti maraton, shko ti pak maraton, nuk i ndan dy vet, dhe fal atë sa ju është të dhënë mu fal, dhe më pas kur ngritet imami në minber, ai hesh, nuk flet asgjë, ndëgjon imamin me vëmendje, përveç se Allahu Azza wa Jall dhe t'ja fal ati mëkatet deri në gjuman e ardhshme. Andaj vlezëm dërum, gjeja parë në këtë hadith që e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si regull për besimdarin është pastrimi me marë gusëll në ditën e gjumas. Dhe kjo është një sunet shumë i fort, disa prej djetarë ka thënë që është edhe vajib. Pra si do mos sot, kur ujë kemi të mjaftushëm dhe ujë të ngrohtë po ashtu, andaj është mëse do mos doshme pastrimi i besimtarit para namazit të gjumas. Prej namazit të sabahut deri në namazin e gjumas, ka ko. Është sunet që me gusëll të shkoj në xhami, pra në gjuma për faljen e namazit. Jo me abdes, por me gusëll, pra me vënu pa guslin që me shku në xhami i pastruar tërsisht. Gjëja e dytë që në kam su pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem është të parfymoset me parfymin që e ka. Nëse nuk ka parfym, me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përmenën që let parfymoset prej parfymit të gruas së tij. Pra, hadith e përmenën që ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej parfymit të shtëpisë, e që me një hadith tjetër na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë parfymi i shtëpisë, por domethënë parfymin e gruas. Çështja është që në tubim, ku janë të tubuar besimtarët, aty nëse çdo kush parfymoset dhe çdo kush pastrohet nga ai vend, do të buroj një erë e këndshme, erë e mirë, e jo erë ku njerëzit do të largohen prej njëri tjetrit. Këto rregulla, këto sunete, nuk i gjejmë në asnjë vend, në asnjë fe, në asnjë këshill profetike përposhtë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe po ashtu është për sunetit që njeriu të veshët me roba më të pasërta, më të bukra që i ka në këtë dit. Dhe thotë Allahu Azza wa Jall, ja beni Adem e khudhu zinet e kumajin në kulli mesgjit, o ju bitë e Ademit, merni stolisuni, merni bukurin tua i stolisuni në gjdo mesgjit, në gjdo gjami që shkoni, sepse ti do të dalesh, do të qëndrosh, para Allahut subhanahu wa ta'ala. E njeriu më së miri duhet të veshët dhe më pasër duhet të jetë kur të del para krijuesit ti. Gjëja e tretë nga ky hadith përfitojmë, ju thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se del dhe shkon në xhami dhe nuk i ndan dy vet. Domethënë nuk bën të lëvi në xhami. Ka ardhur një hadith tjetër ku andalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që njëri kur të shkon në xhuma, ku ka njerëz të shumtë aty aty, me kalum mbi çafat e tyre, vetëm se vetëm u fut apo mu afrun në safat sa më parë. Kjo është ndaluar, por kur të futet besimtari në xhami, aty ku ka vend, aty let ulet. E katërta që përfitojmë nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që njëri kur të shkojë në xhami të fal namaz aq sa ka mundsi, aq sa i jepet mu fal. Domethënë, nëse njëri u shkon në xhuma shumë më herë se sa imami kur e fillon hutben, është prej sunetit me fal aq sa ka mundsi, sipas të hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra dy rekate jep selam, i fal edhe dy, i fal edhe dy, i fal edhe dy, aq sa ka mundsi le të fal. Përveç se nëse është në kohën kur dielli është në zenit, pra këto 7-8 minuta nuk fal namaz, por para këtyre 7 minutave, se ka shumë më herët para zenitit, atëherë le të fal atë sa ka mundësi me fal, është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët kështu kanë vepruar.
ku kanë shku për namaz të gjumas, kanë falë namazë, kanë falë namazë, kanë falë namazë, derisa imami është ngrit në hytbe, e më pas janë dalë edhe kanë dëgju hytben. Kjo është për sunet të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Po ashtu, regula pest që në kam su pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam këtë hadith, është dhe me hesht me ndëgju hatibin, me ndëgju ligjëruesin në ditën e gjuma. Pa, të jeti koncentruar në hytbe, sa e sa njërës përfitën nga hytbet, sa e sa njëri doshta nuk ju ka dhën rasti të lexoj apo të mësoj, por nga koncentrimi i tij në hytbe ka përfituar shumë gjëra dhe ka mësuar shumë gjëra. Pra, ka qenë prezant me mendin e tij gjatë ligjërimit të imamit. Këto janë prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, duhet të kemi kujdes që kur të shkojmë në xhami të jemi sa më aktiv e jo të naze gjumi, apo të kotimi, apo të mendojmë në më dhe për bizneset tona, sepse jemi në kohën kur shpërblemi prej Allahu subhanu tala atë sa jemi të koncentruar. Po ashtu, ka ndalu pejgamberi sallallahu aleyhi sallem pra biseden, pra ndëgjën me vëmendje edhe hesht, nuk të lejohet që ku është imami gjatë hytbes, gjatë ligjërimit me bisedu me diken, qoftë edhe një fëmijë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mi thon fëmijët, hesht, shuj, mos fol, mos bërtit, thot faqad lagha. Faqad lagha, wa man lagha, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fala jum'ata la. Dhe kush, pra, ky ka bërë një gjë shumë të shëmtuar, një gjë të keqe. E gjëja e thot kush e vepron këtë gjë të keqe, ai nuk ka xhuma. Fjala është që nuk do të ketë sevap të xhumas. Andaj edhe dietarët ka thënë është haram. Shumë për djetarë kanë thënë, është haram të flitet kur është imami duke ligjëru. Edhe diken me ndalu me diçka, apo me urnu për të mirë, nuk lejohet gjatë ligjërimit të imamit. Ajo që ka lejohet, është nëse është pa tjetër dhe i domosdoshëm diçka, dhe një pytje apo ndë një kërkes, mi u drejtu drejt imamit, pra me bisedu veç me imamin, jo me diken tjetër. Nëse ka diçka, dhe një rast që pa tjetër, diçka po ndodh jashtë, diçka ndë një zjarë, ajo kjo, drejt për drejt bisedon me imamin. Këto jenë pra regullat që nga ka caktu pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Andaj vlezën ndërum, ti kemi parasysh këto pika, këto edukata, këto regulla fetare, që me qëllim i përmendëm që ti rifreskojmë këto të dhëna në mendjet tona dhe të kemi parasysh se para kujt jemi duke qëndru dhe në çfarë dite jemi sot. Vëzër ndërum, pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam po ashtu në të regon se në këtë dit prej vëqërive të ditës e gjumas është një qast, një moment ku nëse njëri ju e lutë Allahun Azzawajal në atë moment, lutja e ti do të pranohet tek Allahun Azzawajal dhe qka do të kërkoj kë njëri prej Allahut, Allahut do të jepë. Kështë të thotë pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Andaj, kur është kjo kohë, kjo moment, kjo orë, për të lutur Allahun subhanahu wa ta'ala, Imam Ibn al-Hajar al-Asqalani në librin e tij ka sjell 43 fjalë të dietarëve që kur është kjo kohë në ditën e xumas. Por ajo të cilën ai e ka zgjedh dhe dietarët e tjerë anojnë është një çast para perëndimit të diellit. Pra momenti apo ajo pjesë e orës mund të quajmë, se nuk do më thënë orë 60 minuta, por një qast, një moment, një pjesë e orës së fundit para perëndimit të diellit, pra para akshamit në ditën e gjumas. Nëse njëri e lutë Allahun Azzawajal në këtë moment dhe kërkon diçka prej Allahut subhanu ta'ala, Allahut do t'i përgjigjet ati kështë ka thënë i dërguari Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. E lusim Allahun Azzawajal që të nëzojnë në rrugën e drejt,
that my final qatat aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Vëzërm dërum, transmetohet nga Ebu Hurejra radiallahu anhu se pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam ka thënë, ku shkon në xhami në qastin e par për të falë namazin e gjumas, dhe të ka shpërblim të ka Allahu azze wa gjel sikur se me pre kurban një deve. E ku shkon në orën e dytë, në qastin e dytë, ka shpërblim të ka Allahu sikur me pas prej një lop. E ku shkon në qastin e tretë, ka shpërblim të ka Allahu sikur se me pas prej një dash. Dhe ku shkon në orën e katërt, ka shpërblim të ka Allahu sikur me pas prej një pulë. Dhe ku shkon në orën e pestë, ka shpërblim të ka Allahu sikur me pas dhënë sadaka një vezë. E kur të ngritet imami në mimber, atëherë meleket i mbyllin fletushkat ku i shënojnë sevapet se kush ka ardhur, kush ka prezentu, i mbyllin më, nuk shënojnë më, nuk shpërblin më ata njërës, dhe vinë, ulen para imamit e në të gjojnë ligjeratën hytëbën e gjumas. Andaj, këtu në këtë vend, dini që ka melek të cilët vinë apostafat për mi regjistru kush vjen në gjuma, kush sa maherët edhe me i shpërbly. Dhe më pas, vinë ulen para hatibit e në të gjojnë ligjeratën e gjumas. Kështu të ka thënë pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Dietarët e ka nda kohën prej para gjumas kur regjistrohen këta njërës. Pra në 5 orë, e ka nda në 5 orë. Këtë orë ka thënë 55 minuta apo 65 minuta dikun të tjenë, varet dimrit edhe verës. Kur fillon kjo logaritje e orës së parë, ka thënë Imam Ibn Hajar al-Asqalani se logaritja e orës së parë fillon një orë pas lindjes së diellit. Një orë pas lindjes së diellit fillon pra ajo ora e parë. Pra, një orë para lindjes së diellit. Deri në imami kur vjen për në hutbe, e ndajmë këtë kohë në 5 orë. E ndajmë në 5 çaste. Andaj, nëse dikush vjen në gjuma për ta falë namazin e gjumas, në këtë orën e parë, pra një orë pas lindjes së diellit, ai e ka shpërblimin sikur se na pas prej një deve. Dhe sa më afër e sa më afër të na zakonisht këtë jemi ata të cilët e prejmë një pulë. Se duhet më arë disa orë më herët për më arritë se vapin e dashit apo të lopës apo të deves. Pra, jënë me pullat e na, apo me vezë, sa të ka kaqë. Allah e na uzofti, inshallah, rabbi. Andaj, vëllezër dashur, këto jënë begati prej Allahut subhanahu teala, që i jepet besimtarit enkas vetëm në ditën e gjumas. Po ashtu, një prej gjërave shumë të rëndësishme në ditën e gjumas, që njëri u shpërblehet me leximin e Kur'anit e ekstra me shpërblime. Njëri u shpërblehet me salavatin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me ekstra shpërblime. Pra, kjo ditë është ditë e dhikrit, ditë ku duhet njëri të dërgoj sa më shumë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam salavate. Qysh në kohën e para gjumas, qysh në kohën e pas gjumas, deri në kohën e perëndimit të diellit, këtë ditë i dërgohet salavate pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun azza wa jall që të na udhëzojë në rrugën e drejtë. Elusim Allahun subhanahu wa taala të na i falë mëkatet. Elusim Allahun azza wa jall të na bëjë prej atyre të cilët
e shfrytëzojnë këtë ditë të bereqetshme të Allahut subhanahu wa taala. E lutim Allahun azza wa jall të na udhëzojë neve dhe familjet tanë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. E lutim Allahun të ndihmojë të samurët e muslimanëve, të shërojë të plagosurët e muslimanëve, të lirojë të përgosurët e muslimanëve. E lutim Allahun azza wa jall kudo që të janë muslimanë të ndihmojë atyre ja Rabbi, dhe të largojë brengat atyre dhe brengat tona. E qulu qawli hadha واستغفر لي ولكم واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الحمد لله.